Skënderbeu vazhdon të përjetojë një sezon shumë të vështirë sa i përket aspektit sportiv. Në 17 javë të zhvilluara korçarët kanë vetëm 2 fitore, 6 barazime dhe 9 humbje, rezultatet e cilat sollën edhe shkarkimin e trajnerit Jolan Amataj pas humbjes së fundit 4-0 me Kuksin. Ditën e mërkurë është prezantuar nga drejtori i klubit Ilirian përmeti trajneri i ri Migen Memelli. Është një sfidë e rëndësishme dhe çka është më e rëndësishme akoma është që në këto momente duhet të jemi të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm për situatën. Së dyti kam shumë besim te skuadra dhe besoj me një punë të palodhur edhe me përkushtim do të ecim përpara. Por çfarë shpreson të bëj Skënderbeu në këto 19 javë të mbetura, ku është 9 pikë larg edhe zonës që mund të konsiderohet si e sigurt për të mos rënë nga kategoria? Objektivi pa diskutim për mua është çdo ndeshje e radhës. Marrja e maksimumit tek ajo ndeshje dhe dalja nga zona e ftohtë sa më shpejt.